Ay canım çok üzüldü. Bura telefonu bu. Sen mi telefonu mu bırak? Beş kat giyiş adı ne özü yaptı ya? Beş kat giyiş adı. Hey! Ok, video e që kina pas bo prank Renisit e para apo e dyta, nuk e dy sa prank që i kam bërë Renisit. Ju thash boni 2000 like që ta bëjmë part 2-shin. Edhe brenda e dite i ka kap 2000 like, po normale unë s'doja bëja direkt prank Renisit se do e merrte vesh. Edhe kshu që i bona prank dikujt tjetër. Sot e para punës kina me i boj prank Renisit, do e shpjegoj si qa pranku. Ky është telefoni i ri i Renisit. Është telefoni i ri i Renisit, se këtë që kishte ja mora unë, se unë s'kisha vari lesh ky telefoni im që kam është i ka shpërthy bateria. Në më thënë kam këtë telefoni i Renisit. Ky është telefoni i Renisit i ri, duket është A6 plus. Edhe, kena me i bëj prank. Do bëjmë si kur telefonin e ti, unë ja kam fi padash, ja ku ta dhjun. Do marim një jump brojtë të quna. Plus që do i vendosim edhe nej wallpaper që të njaj si kur është thuj, si kur nuk hapen do të aplikacionet, a ku ta dhjun. Por në qovë se e doni pjesën e dytë, jo, pjesën e tretë, kush e di qa prank ku mund t'i bëj, mbyteni në 2500 like, po ju a përsëris 2500 like do e bëj prankun tjetër i cili do e të bombë. Shqyre nisi tani nuk është në shpi. Mami i mi thare nisit me bleca gjona, prandaj nuk është në shpi. Shqyre që ndihem i lirë shëm, nuk do ndihem o po kujtës e po vjerë e një akuta dhjun. Ta shio quna, do marim një jump mbrojtës, do e thyëjmë. Jump mbrojtësin do e thyëjmë. I shala se nuk shpërthe kjo video quna, i shala se s'boni like, se jam të hargju 3000 lek jump mbrojtës. Për të si fillim gjim atë wallpaperin o quna. Për gjim atë wallpaperin si të shkatrum. Dior, më vana. Ok, gjitëm wallpaperin, besoj se duket në rregull. Shifini dhe jeri ju. A duket mirë? Besoj se duket mirë fare, kështu si gjasë me sikur nuk punon skrini. Që i ka ik edhe imazhi skrinit. Do i vendos gjamin e thym sipër, që pa, kur ta preki ai për shembull, doj me lëviz, do ndjej sikur është i thym gjami. Ok, le të marrim gjamin mbrojtës dhe ta thym. I shohësh çaj durt. Duket mirë? A duket atuna? Nuk e të tamam si e thujmë të ashtë, një në fakt kjo thujmë është, po të bëjmë gjatë me si... Opa, mungull të dora për zotin gjami. Nuk e të tamam si e thujmë, edhe po të prekësh... Ua, ka me hungër rini për zotin... Quna, shpërthej një like, letë vazhdojmë! Dior, më vana! Quna, gardër e njësin shpita, një dojë them që e ka marrë telefonin e ti për të bëjë video. Oren! Oren! Qa do? Do e marrë që këtë telefonin tëtë për të bojë video në YouTube, se s'kam bojë video parë. Po të tëmë, ku e ke? S'ka karikim, për nej. Sa të karikohet, aji vari lesh. Mi me karikohet, bojë me këtë tani. Ma se vëno shumë. Se? Që vëno? Se me bojë gjallë. Që të bësh? Në flasë me gota, e mirë. I am the one, the way your son don't need a gun to get... Frikës është vlej, afer. Ndo e këtë shofjer ku është vlej, nga loma tjetër, po që i ullur në divan, do mbëjmë pjesën tjetër të prankot, dy zëngu. Dior, më vana! Duke më tu, ka më ras duke të farë, pri ta ullë që këtë, mi që s'delë ta, ke pjesën batanje si, për e qëna, se ka mbëj grumë më batanje këtu. Renisi ishte ullur të divani, nuk në gjohën këtë s'ka shantë, në gjohën bandera t'i po. Ta shi do përmë gjasme si kur njëra t'u bojë video që në. Edhe do hedhim këtë telefonin që e mora që parë. Kjo është telefoni im i parë me ta që në nuk përnë. Do hedhim do e kërcasim në tokë, këshu gjasme, që të bojë zhurmën e një telefoni që bjën tokë. Uuuuj, ta quna mërë që nëmi të këtë video në e, okej, sot kena me bëj video super speciale. Pra, kena me bëj video speciale që ka të bëj me kafshët, shtëpijake. Quna. Renis? Ren?
Oren! Që malë, që kërësi ti? Ra telefoni u bërë, isha të bo video. Që më bërë, që e bleje bateri? Isha të bo video, po i tërgoshe t'i qka të ekrani. Të shumë pak. Që i ke bo mërë, të ekrani i thymë? Që i ke bo më pjekë, su vetëm të telefon kisha, dilin t'a dhash ty? Për zotin... Qive, të ekrani, që... Për zotin pa dashi. Që mi tërgoje? Shtu deshe e thymë, më pjekë, shizë ja ke bo, e ke thymë tër gjamin, shtu deshe, a bat me shkën rekorder kjo. Për zotin, për që e kishe këtë? Si për që e kishe? Për që e kishe këtë, a vendas tu ti telefonin? Po. Si tërgju? Shizë ja shtyt. Mra nga dora se po të tërgoja diçka në ekran. Po mire, kishe vendosin, kishe tërgu, kishe marrë. Dhe, shife, që bate me të? Po plak, po padashe e bolë. Ka të fillon të anin, ty të anin. A, për burë si bolë ti padashe për zotin. Po si padashe, e ta fillon të telefon të më padashe. Shif, nga që është, nga që është e fort kjo në bajtë, a këtu desha me jeshe në më shpëtoj. Si e bolë të dhjefsha, shife, si padashe më plak, si. Po ta pëllon telefonin të, si të të vitu. Po kjo telefonin... Po që na, gjami kushton më shumë të telefonin, po ta pëllon. Po më falën burë. Qa të bëjmë, mërë? Po që që bëjmë, dojë pakur të tijë, zë banë. Po që të bëjmë, mërë? Ku kam lekun? Qa më falës? Po burë, po mos bëjë si kalla mo, përse rrë, e po. Po mu kur me shpish kjo telefoni, së ta është asë i gjë. Qa i ka, Tani, këtë mu e bleva, që e arës fare. Qa e bleve në telefon të cyët për i muje? Po ho, burë se përdor laptopin që ofte do në gjithë. Që nështë laptopin? Laptopin me kesh të kë. I ka u, të reklami, po si më. Së deshë me të? Po burë, s'kisha karikim, falë o burë. Që me bëhe, bëna pëdashin. Një, të reklami, të. Mëra pëdash, jore. Po doshta, a nuk e përdojrë do të ashtë? Që përdojrë, ke me zi hapet. Ore, e kam si rëzirë. Që i bonë me më plak? Si e me që i bonë me më plak? Veç këtë kisha, të në është jetë tjetë. Veç këtë kisha! Kolle, po. Mërëm. Mërëm, që kje? Mërëm, a do të e pëtë telefonin ti më bërë? Qa, këtë? A do të e pëtë telefonin ti? Që telefonin? A do të? Qa? Oke, gari! Ha! Gari! Ha! Mua! Shilotet, shilotet, ta shi... Shife, shife, o pa, se është gjam brojtë, se i trash. Qa duke? Duke e vërdet, ua, wow, pa, a qaj të me vërdet? Ja, ki dhi ratë, në plak, a qaj bep për i telefon? Ja, bep në mërë, a qaj buri për i telefon? O quna, u skush nga sytë, o quna. Duke e qaj, kjo është wallpaper, o i trash, shi vijgji. Hey, baby! Si e hungri prengun? Si e hungri prengun? Fuck you, i t'i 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 t'i. Si e hungri prengun? Si e hungri, ja telefoni është... Ja mua telefoni, frate, i ri fare. Ha, më nona. Ha. Po plak, a qajte me vërte? Si me vërte për zotin. Qa për zotin? Ha, plak, si ndihesh mas prankut? Zotin... Prit, prit ashtë... Si ishe gati me të rallë? Në mërishe mua? Oke, okay, quna, nuk e tip se jam të e po kamrën këshu? Si e ongre prankun? Bojnë këshu! Si e ongre prankun? Rështë jetë të dvojnë më prank, si mseve telefonë. Qa prankun të mbosht tjerë, nuk. Oke, okay, quna, shpesir të këtë përgjurë kjo video. Shilotet bebush, pritaj që të karaj që pik. Oke, okay, që në shpesit të këtë pëllqy kjo video, Renisi jo të hongër me, për e ka hongër me buke me djath prankun. Që kena e gjë për të thënë? I në shokuar, beso, jo? I fucked up. Oke, okay, që në shpesit të këtë pëllqy, shihemi. Videon! Tjetër.